Fillojmë me emrin e Allahut, mëshirues më shpëlotit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu mandush mundon e thot në Kur'an, pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: Inna Allaha yarfa'u bi hadha al-Qur'ani aqwaman wa yakhfidu bihi akharin. Allahu mandushëm disa popull i lartëson me këtë Kur'an dhe i poshtron disa të tjerë. I ka lartësu ata njerëz që u ka dhënë mundësinë që ta ndjekin atë, ta mësojnë atë, ta lexojnë atë, ta kuptojnë atë dhe ta vënë në zbatim. Dhe i ka ngrit ata popull që e kanë shqetësim librin e Allahut mandushëm, i ka ngrit ata popull që me fjalë kushtojnë qoftë një pjesë të thjeshtë të kohës së tyre librit të Allahut mandushëm për të marrë vesh dhe për të kuptuar se çka ka thënë Allahu mandushëm. Dhe sa më i rëndësishëm të jetë, le të themi, dikush, aq më rëndësishme është edhe fjala e tij. Dhe aq më shumë peshon fjala e tij. Dhe sa më i rëndësishëm të jetë personi që të është drejtuar me një fjalë apo të ka dërguar një telegram apo një letër apo një mesazh, aq më e rëndësishme është edhe fjala e tij dhe aq më shumë vëmendje duhet me i kushtuar fjalës tij. Prandaj thot Allahu mandushëm inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Në këtë fjalë, pra në këtë libër, ka përkujtim, pa ka argumente dhe ka mësim, ka udhëzim edhe dritë, limen kane lehu qalb, ai person ose për atë person që në momentin që do me komuniku me fjalën e Zotit, kane lehu qalb, komunikon me zemër, au alqa as-sam'a, me dëgjim, me shumë vëmendje, wa huwa shahid, dhe është prezent me të gjithë vujudin e tij dhe me ekzistencën e tij. Këtu Allahu mandushëm na kërkon që ne të kushtojmë vëmendje fjalës tij me të gjithë prezencën tonë. Madje edhe me trupin ton, me dëgjimin ton, me shikimin ton edhe me shpirtin ton. Pse? Sepse është fjala e Allahut mandushëm, që do të thotë ka një rëndësi të veçantë, që do të thotë kuptimi i fjalëve të Zotit dhe mesazhet e tij janë jashtëzakonisht të rëndësishme për dynjan edhe për ahiretin, për aspektin e mendimit, mendjes, shpirtit edhe të trupit, për aspektin e moralit dhe për aspektin e sjelljes, për çdo fushë tjetër, për dynjan dhe për ahiretin. Pra Allahu mandushëm na ka sjell këtë libër me na ka përdorë me na çu me fjalë në xhennet. Pra udhëzimi i Kuranit është decisiv, është vendimtar. Është i domosdoshëm. Pa këtë dritë me i fjalë, thot Allahu mandushëm, nëse do të kishte qenë urdhri i Zotit dhe udhëzimi i tij, njerëzit do ishin udhëzuar për të vërtetë asnjëherë. Pra është kjo fjalë e Zotit që na ka udhëzuar ne me fjalë të vërtetë të Allahut mandushëm. Dhe është mirësia e Zotit që na jep ne mundësinë, ne kemi thënë duket edhe herë tjetër që të kapim Kuranin me dorë edhe të rrim në këtë sofër kuranore. Juve apo neve gjithë bashkë mund ta duket diçka kështu e thjeshtë. Okej, kemi marrë punën, o kemi marrë leje familjes, ose erdhëm falim dhe akşamit dhe rrim, po rrim pak me fjalë këtu, me dëgju diçka nga fjala e Zotit. Thot Allahu mandushëm tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Ju e mendoni diçka të kollajt, por tek Allahu mandushëm peshon shumë. Secili është shkaku pse keni me dëgju fjalën e Zotit. Mendon se mund të konkurrosh me Zotin ti në fatet dhe në mirësi, ti thot Allahu mandushëm po rrin me dëgju fjalën time, ja ku e ke shpërblimin tim. Mund të jetë sebeb me fjalë ky mexhlis që ne mund ta duket i vakët, po gjithë ato vëllezër dhe motra që s'kan pas mundësi me art kanë qenë të angazhuar normalisht. Ne na e ka bërë Zoti rrezik me art, pra duhet me falënderoj Zotin sepse na e ka bërë rrezik. Mund të bëhet sebeb ky mexhlis me na e fal Allahu mandushëm gjithë gjunafet tona. Po futbolli çeli është qëllimi jon dynja, që të shkojmë tek Zoti pas i gjunaf, me afut në xhenet me fa pa hesab dhe pa llogari. 3 kategori. Shkuan tek një mexhlis i pejgamberit alayhis salam, pejgamberi po shpjegonte Kur'an ose po shpjegonte fe. Njëri që është shumë i interesuar dhe shkoi u fut mes mexhlisit, u hapi qafat njerëzve kështu. U afrua afër pejgamberit. I dyti pati turp dhe ndeti në fund. I treti tha pejgamberi alayhis salam amal awwal fa aqbal Allahu alayh. Sa i pari shprehu interes dhe Allahu mandushëm shprehu interes për të dhe ja fali gjunafet. Amma thani fastahya Allahu minhu faghfara lahu. I dyti tha pati turp, edhe Allahu pati turp prej tij dhe ja fali gjunafet. Ai që pati turp ul në fund. I treti arada fa arada Allahu anhu. I treti nuk shprehu interes, as ka çkom duhet, edhe Allahu mandushëm thotë tha s'ka çkom duhet. Në aspektin e sevapit, nuk ja dha atë sevap. As problem. Pra mund bëhet sebeb me një mexhlis Kurani me na e fal Allahu mandushëm gjitha gjunafet dhe gjunafet tona. Edhe këto fijet e qylimit këtu me fjalë apo tapetit me fjalë apo sejadës me fjalë dëshmojnë për Allahut mandushëm. Përfitironi se sa qindra mijëra fije me fjalë tapete janë ndërnesh. Të gjitha kanë për dëshmuar tek Allahu mandushëm ditën e Kiametit. E bëra këtë hyrje për të thënë që
është mirësi shumë e madhe për Allahut mëndueshëm me fjatrish me librin e Zotit. Pra u bë 3-4 vjet apo më tepër, më shumë se 4 vjet, 5 vjet që ne me fjalërim me librin e Allahut të mëndueshëm. Dhe inshallah me lenin e Zotit ditën e Kiametit unë me këtë përvete jetoj. Dhe her pas herë rri dhe meditoj. Them me vete sa i madh o Zot dhe sa i mëshirshëm. U bë 5 vjet apo më shumë se sa 5 vjet që ti na ke dhënë mundësinë me fjalë që të rri me librin tonë. Ta kapim librin tonë, ta shpletojmë dhe na ke ngret aq nal sa që na ke mundsuar që ne të komentojmë fjalën tënde. Na ke mundsuar të komentojmë fjalën. Në ligjin pozitivist njerëzor, ai që njeh mirë kushtetutën konsiderohet me dije të mëdha se njeh kushtetutën. Pse? Atë kushtetutën e kanë bërë një grup njerëzish të mençur, me burra të fortë, burra të mençur, burra të dijshëm, dhe ti ke mundësi me shpjegoj kushtetutën. Po të merresh me librin e Zotit dhe të mundohesh të shpjegosh fjalën e Allahut mëndueshëm. Realisht është nder shumë i madh për Zotin, të jep Allahu mëndueshëm të rish me librin e tij. Prandaj sahabët e pejgamberit e kuptuan këtë thelbe dhe i kushtonin vëmendje të veçantë librit të Allahut mëndueshëm. Sa ato kanë pas sahabët. Tek fund sahabët e pejgamberit këtë libër kanë pas. Nuk kanë pas to libra të shumta që kemi në biblioteka. Këtë libër kanë pas. Ama me i fjarrishin kaq gjatë me të, kaq shumë e kishin kuptuar, saqë u kishte mjaftuar me i fjalë, se Kurani duhet kuptuar thellë, kuptohet. Kishte mjaftuar me i fjalë nga çdo lloj libri tjetër. Mjafton. Ama mjafton kur di me fjalë të kushtosh vëmendje dhe ta kuptosh ashtu siç duhet. Vazhdojmë me librin e Allahut mëndueshëm dhe faleminderit Zotit që na ka mundsuar me fjalë mendet me të. Thot Allahu mëndueshëm, pra ne u ndalëm herën e kaluar tek ajeti kuranor ku thot Allahu mëndueshëm, ata të cilët ku ne ju mundsojmë pushtet në tokë, si e shfrytëzojnë pushtetin aqamus salat. Gjëja e parë që bëjnë falin namaz. Dhe tham që namazi për fen është si koka për trupin. Subhanallah. A ka mundësi të jetoj trupi pa kokë, aq ka mundësi feja me jetu pa namaz. Po pse direkt namazi, në fundit pushteti namazi. Po pse ky është detyrimi më madhor i pushtetit politik namazi? Fatikisht po. Çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, faman aqama qad ad-din. Namazi është shtylla e fesë, shtylla. Ke parasysh një kasole ose me fjalë shtyllën qendrore me një shtëpi. Kush e mban kam, ka mbajtur kam shtëpinë. Kush e ka kput me fe, ka kput shtëpinë, e ka thënë mes. Kjo është puna e namazit. Pra pushteti politik, kur të të vijë pushteti politik në dorë, gjë e parë që duhet bësh namazi, po, jo të qëndrosh vetëm ke namazi. Por për të thënë se është e vërtetë që njeriu ka si mision në tokë me qenë mëkëm si Zotin tokë dhe me organizu jetën faqe dheut në të gjitha sferat politike, ekonomike, pra me ngret civilizim, kjo është roli i muslimanit faqe dheut. Duke adhuruar Zotin me ngret civilizim, por s'mund ta bëj këtë me fjalë vetëm se duke qenë i lidhur vazhdimisht me Allahun e Mëndosur. Se ky namazi që të lidh me Allahun e Mëndosur është ai që vazhdimisht të kujton se çfarë synimi ke në faqe dheut dhe vazhdimisht të man rrugë, mos me deviju. Se sfidat sa më i fort bësh tokë, aq më të mëdha janë sfidat shpirtërore, ekonomike, sfida e famës, sprova e pushtetit, sprova e epsheve, namazit mban kështu. Prandaj profeta Allahut mëndueshëm, ata që i begatoi Zoti si puna e Sulejmanit dhe Jusufit, kur arritën kulmin e suksesit, çfarë bën? Çfarë bën? Menjëherë çfarë bën? Shkuan në sejdë. Se s'ka mënyrë tjetër me ja pre rrugën epshit të suksesit. Suksesi është ka epsh të jashtëzakonshëm, ka një kështu, një adrenalin të jashtëzakonshëm, adrenalin të jashtëzakonshëm që mund të të bëjë me fat ta adhurosh veten. Edhe çkeli tjetër me kam. Dhe nuk ka formë tjetër me ja pre rrugën shejtanit mallku përveç se duke shku ku? Në sejdë. Duke i thënë vetes që ti je rob i Zotit, kudo që më arrit ti je rob i Zotit. Dhe për t'i thënë shejtanit mallku çfarë do lloj pozite që të kem në dynja, unë me fjalë ngelim rob i Zotit. Dhe do t'i qëndroj besnik mësimet e Allahut mëndueshëm. Pa ne me kanë namazet gjë e parë. Pa ne dhe pejgamberi sa kur erdhin në Medinë, ardhe e pejgamberit në Medinë, pra bëni hijret pejgamberit sa apo jo. Kur shkojnë në Medinë që do të thotë aty ishte hapi i parë për ngritjen e civilizimit islam. Aty me fjalë u ngrit shteti. Pra erdhi i pari i shtetit do të thotë që filloi shteti të funksionojë. Se ata e pritën pejgamberin si pejgamber normalisht, po edhe si burr shteti. Tamam? Ishte kryetar shteti. Gjëja e parë që bëni pejgamberi kush ishte? Namaz, ai xhamia. Edhe në Kuba, edhe kur erdhi në Medinë. Edhe në Kuba ndërtoi xhami, edhe në Medinë ndërtoi xhami, për të përcjellë mesazhin që çfarë? Që civilizimi islam kanë qendër kë tauhidin, besimin e Zotit. Po tauhidin çfarë? Janë aspektin kështu, llaf, a do të thotë teori, besim, lidhje me Zotin që reflekton me kanë çdo skaj të jetës. Ky është tauhidi në Islam.
Besim me Zotin që reflekton edhe në qelizat më të vogla. Marrëdhënie me kafshën, me bimën, me insektin, me qiellin, me tokën, me mikun, me armikun, me hasmin, me dijen, me shkencën, me ekonominë, me politikën, me gjitha. Në bazë kanë kë tauhidin. Bazë e civilizimit persian kush ishte? Skllavëria. Mbretja po me perandori pers ishte Zot. Dhe gjithçka tjetër veshti ishin sklavë të tij. Mund t'i vriste, mund t'i prisë të... Gjithashtu edhe sistemi romak. Perandori ishte Zot, i gjallë dhe i vdek. Ishte Zot. Dhe gjithë tjerët ishin sklavër të tij. Erdhi Islami dhe bosh të civilizimit ti këboni. Robri ndaj kujt? Ndaj Zotit. Dhe që gjithë njerëzit pa përjashtim para këtij fakti ishin barabartë. Dhe Islami vendosi me njeriu në qendër të civilizimit vet. Po në bazë të kujt? Në bazë të tauhidit, që shprehet 5 herë ditë nëpërmjet kujt? Nëpërmjet namazit. Pra ne 5 herë ditë i kujtojmë vetes tonë me fjalë çfarë? Që ne jemi robë të Zotit, krijesa të Tij, jemi gjithë barabartë, jemi më këmbësit e Zotit në tokë, duhet me reflektu këtë besim në çdo skaj, në çdo qelizë të veprimtarisë tonë. Na kujton namazi që në këtë dynja jemi të përkohshëm sa kaq duhet me u mashtru me famën, me pasurinë, me pushtetin, por gjitha këtu edhe fama dhe pasuria e pushtetit duhet përdoren në shërbim të kujt? Të mirës, të lartësimit me fjalë qenies humane, me respektu gjakun e tij, fenë e tij dhe mërat, dhe jo me e dhunu, dhe me e përdor për përhapjen e të mirës si puna e Uthmanit radhiyallahu anhu. Dhe na kujton çfarë se shumë shpejt kam në ardh vdekja dhe shumë shpejt kemi për të marrë shpërblimin tonë në xhenet dhe shumë shpejt me fjalë kemi për të përballë edhe me ndëshkimin e xhenemit për Allahu mëndush që kam në ardh. Të gjitha këto fakte madhore, po të mos jetë namazi, ne i harojmë. Sa më shumë lartësohet njeriu në gradat e civilizimit, në arritje, aq më shumë bëhet mendim i madh. As nuk e kemi shembuj sot, subhanallahu. Del aty me fjalë krekosët. Edhe me arrogancë, me mendje madhësi, me fjalë të jashtëzakonshme. Pse? Sepse me fjalë kapo ja i kapove në tokë. Po tek Allahu mëndush. Arrogancë. Pare po, pushtet po, fam po. Edhe i duket vetë sikur është mbi gjithçka. Ashtu i duket vetë edhe faraonit me fjalë, po përfundoi kur mesin e detit, subhanallahu. Pse? Sepse ai nuk fal namaz. Sulejmani alayhis salam kur e dëgjoi zonin e milingonës, ku shkoi? Shkoi në namaz, në sejdë. Edhe Jusufi alayhis salam kur arriti kulmin e suksesit, u bë mbreti i Egjiptit, e menaxhoi krizën me fe, nxori njerëzit faqepari, shpëtoi nga uria, nga vdekja. Erdhi dhe baba dhe nana, edhe 11 vëllezërit e tij, dhe ç'a bën? U përkulën përpara Jusufit alayhis salam shenjë respekti dhe u realizu ëndra që kishte pa. Jusufi ç'a bëri më një herë? Shkoi në namaz, ran sejdë dhe tha: "O Zot, faleminderit. Ti ishe ai që më shpëtove nga hasedi dhe smira e vëllezërve të mi. Ti më nxorë nga pusi, bukur, ti më mësove komentin e ëndrave, edhe ti mësove çfarë? Mësove familjen time nga shkretira. Ti, o Allah, ti, o Allah, ti, o Allah, ti, o Allah." Pse me i fjalë, po të meditojmë pak, pse Jusufi i pohon kështu, i pohon këto gjëra para Allahut mëndush. Sepse mund këtë moment kur arriti kulmin e suksesit, natyrshëm i ka ardhur shejtani mallku i ka thënë: "Ti je i mrekullueshëm, ti je i madhnueshëm. Shive, shpëtove nga pusi, shpëtove nga sprova e kujt? E vëllezërve tuaj. Arrite që ta menaxhosh komplet krizën e Egjiptit, u bën mbreti i Egjiptit ti. Kurse Jusufi thoshte çfarë? O Allah i madhnueshëm ti, shejtani i thotë ti, kurse ai thoshte ti o Allah i madhnueshëm. Dhe ne këtë e përjetojmë jetën përditshme. Sa e kur kërkojmë një sukses vjen kështu, ëh? I lloj adrenalinë i themi vetë unë, ose ai rrezikshëm pason qenë. Fatikisht me fjalë namazit që thotë që është Allahu mëndueshëm, me të madhin e vet që na udhëzon. Prandaj gjëja e parë kur të jepet pushteti në dorë njeriu, ç'a duhet bëj? Duhet të sigurojë njerëzit me fjalë lidhjet me Zotin. E ke bë kët, ke bë gjithçka. E ke bë kët, ke bë gjithçka. E ke humb kët, ke humb gjithçka. Kemal Atatürku i ktheu me fjalë xhamiat, ju masë subesohet për historia e vërteton, që xhamia blu në kohën se ati sistemi u kthy me fjalë në stall kuajsh. Vendi i falës ka qenë me fjalë le të themi magazin bari, kurse holli i xhamis aty ka qenë stall kuajsh. Dhe thuhet në historinë ku ka ardhur nën Mandrezi, duke vizituar me Aja Sofia, xhamin e Aja Sofias, ka thënë duhet të vizituar edhe xhamin blu. Duhet të vizituar edhe xhamin blu. I kanë thënë s'është pjesë e protokollit, sepse e dishin se çka ka atje.
Ka thënë protokoll pa protokoll, du me pa xhamin blu. Ezani akoma ishte me i fet, çfarë bëhej turqisht? Ezani bëhej turqisht. E rëndësishme insistoj të shkojnë në xhami, kur e pa xhamin me i fjalë, një pjesë tallë kuajsh, pjesa tjetër me i fjalë magazin bari. Tha çfarë më ka kështu? Tha po gjendja jonë ekonomike pra tha Valiu Stambollit ose me i fjalë kryetari i bashkisë është e keqe, pra ne ja kemi dhënë njërit që ka është pronar kuajsh me i fjalë ta shfrytëzohet ja marrim Qiran. Tha xhamia e Zotit me i fjalë kthehet sa kuajsh. Ndroi sistemi, e rëndësishme që i parja në Mandrezi që filloi t'ia kthej me i fjalë natyrshmërinë fesë në atë vend, u kthye ezani prapë me i fjalë turqisht. Xhamia e tjerë me radhë morën formë edhe pas 8 vjetësh me i fjalë vranë, pavarësisht se ishte aleat shumë i fuqishëm i Perëndimit. Megjithatë pse? Sepse ata kuptuan diçka. Kuptuan me i fjalë që ai do me kthye edhe një bazën e marrëdhënieve të aty në njerëzve me Zotin, që ishte kush? Xhamia ku falet çfarë? Namaz. Krahasohet tash atë sistem ku ishte Turqia, sa e poshtruar ishte Turqia në atë kohë, dhe ku është sot. Ndodhi me i fjalë 15 apo 16 koriku, çka ka qenë 16 korik. Ç'a ndodhi? A e dini o xhamat se kush kanë qenë ata që dolën rrugë? Ata që u përgjigjen ezanit dhe salavatet që u bën nga minaret. Dhe mua ata me i fjalë që unoshi kokën sejdë dhe me i fjalë dolën aty në rrugë. Pse? Sepse e kuptuan me se ky lloj sistemi ka kthy një bazë tjetër të marrëdhënieve dhe dhe një njerëzia ka filluar të funksionojë ndryshe. U kthy baza e marrëdhënieve me Zotin. Edhe kur nuk mund të krahasohet me fjalë ai popull në këto vite me qoftë edhe para 15 apo 20 vjeç. Kur kemi qenë prezent para 20 vjeç dhe jemi edhe sot. Dhe ndryshim total me fjalë marrëdhënie e njerëzve, ndryshim total se si funksionojnë gjërat. Pse? Sepse është kthy kush? Është kthy baza e marrëdhënieve me kë? Me Zotin e gjithësisë. Edhe aty ku ka ezan, aty ku ka namaz, aty ku ka sejdë, tjetër vlerë ka njeriu, tjetër vlerë ka pasuria e tij, nderi i tij, familja e tij, misionarizmi i tij, vizioni i tij. Tjetër ne. Sali Ferrati, Zoti e mëshiroft, dhe kjo ka qenë nga këshillat e para që kanë marrë në Islam në vitin 93, në një nga aktivitetet që ka bërë një nga shoqata islame, Zoti ja shpërbleft. Një muaj e ca me ka qenë kampingu i po thuaj se ishte kurs veror me 2 muaj. Erdhi Sali Ferrati ka qenë krye mifti i Shqipërisë, një nga intelektualet më të mëdhenj që ka pas rajoni dhe jo vetëm Shqipëria, dietar shumë i madh. Dhe njëri shumë i sprovuar në kohën e komunizmit. Në vitet 60 apo 70 i thon komunistat se komunizmi nuk la që lis pa u fut. Shkoi edhe në Dibër me fjalë. I than komunistat ka dy zgjidhje, ose me fjalë punën, dhe ishte shef kuadri në atë kohë me fjalë në grumbullim, ose me fjalë fen. Sa unë sa të ndroj punën me fen, edhe dorëzoj Chelsea. Dorëzoj Chelsea me fjalë që në vitet 70 derisa u çel me fjalë prapsi, me thanë liria e fes, u la fe e lirë, ngeli pa punë. Pra përfitironin me fjalë sprovë. E rëndësishme. Në vitin 93 na thot në llaf. Thot o ju tri. Njëre parë falenderoni Zotin dhe akoma i kanë këto fjalë men. Falenderoni Zotin që u ka udhëzu. Dhe e dyta gjë. Gjëja e parë që duhet mësoni është me bë ezanin muhammedije. Nëse kupton ezani e kupton muhammedije që pra ezanin me fjalë Muhamedit alayhis salam që ka bërë sunet Muhamedi alayhis salam dhe është nga shenjat më të mëdha identifikuese islame. Edhe filloi duke na numëruar ne përfitimet e mëdha që ka ezani. E para gjë ju kujton njerëzve se ka një Allah dhe se janë robë Zotit, nuk kanë ardhur kot faqet dheut. Edhe se këtë dynja me fjalë është dikush që e ka në dorë. Nuk funksionon me fjalë vetvetiu. E treta gjë me fjalë prej asaj na hijo ose aty katuni hikin me fjalë shejtan dhe mallku largohen dhe paksohet e keqja. Edhe me të vërtetë thot pejgamberi alayhis salam momenti që bëhet ezani, shejtan dhe mallku me fjalë largohen, se zbresin me lajket e Zotit. Ikin me fjalë shejtan dhe mallku. Pra ne edhe qen tefin, se qen me fjalë shikojnë me lajket ato shejtan me fjalë duke hik, duke largu. E katra gjë duke bë ezanin, ju azbut zemrat njerëzve. Edhe nëse s'kan ndërmend me ardh në xhami të paktën me fjalë bin shahadet. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Edhe na numëroj me fjalë 10-15 përfitime vetëm të ezanit. Vetëm të ezanit. Pra me fjalë është ky ezan. Pra i thot Allahu fi bujutin edhin Allah në disa shtëpia
ku Allahu Madhëshëm ka urdhëruar. Çfarë? Të ngrehet emri i tij, të lartësohet, pra thehet ezani dhe të madhrohet. Pra ezani çfarë na kujton? Tauhidin, pse jemi faqet dheut. Çfarë synimi kemi? Na bën të kujtojmë se jemi të përkohshëm dhe shumë shpejt do shkojmë ke Zoti i gjithësisë. Na bën të kujtojmë me fjalë se si ta jetojmë trupin ton, pasurinë ton, shpirtin ton, mallin ton, familjen e tij më radh. Gjitha këto na kujtojnë me fjalë ezan, vetëm një ezan. Po ç'kesh me fjalë ke namazi. Pa ne këtë gjë ai kameti ezani. Çfarë bëjmë në gjëja e parë që bëjmë kur lën njeriu? Në feshën e djathtë këndojmë ezani, në feshën e majtë këndojmë kametin. Pra gjëja më e pak që duhet të mësohet fëmijëve pas shtyllave të Islamit dhe të imanit është ezani dhe si falet namazi. Sa rekat ka mëngjes, sa rekat ka dreka, sa rekat që gjet etj. Janë gjëra elementare, sepse janë gjëra identitare që vazhdimisht I kujton njeriu. Pra ne muslimanët nuk e kanë për detyrë ezanin apo ikametin, vetëm ai që është emëruar aty. Gjithë muslimanët duhet ta kenë parasysh. Çështjet elementare fetare gjithë muslimanët kanë për detyrë. Gjithë kanë për detyrë, pa përjashtim, se janë çështje identitare. Na kujtojnë ne me fjalë shkurtimisht. Çdo kujt që I bie ndor pushtetin, e thot Allahu Madhëshëm, gjë e parë që duhet bëjnë në faqet dheut është me fjalë të mundson njerëzve me adhuru Zotin, sepse kështu me fjalë kujtojnë vetes vet dhe I kujtojnë njerëzis, sepse kanë ardhur në faqen e dheutgjësisë. Çfarë bëjnë tjetër? Dhe nga ajo çka u kemi dhënë, ata japin. Pra me fjalë gjëja e dytë që duhet bëjnë është sigurojnë hakun e fukarajt. Sigurojnë hakun e fukarajt dhe këtu, duke qenë edhe vetë studiusi fushës së zakatit, një nga gjërat me të cilat muslimanët duhet të angazhohen është institucionalizimi I zakatit. Shive? E para namazi, e dyta kush haku I fukarajt, me institucionalizu zakatin. Pa muslimanët duhet të organizohen në këtë lloj forme, ta dinë se kujt e japin, si e japin, kur e japin dhe si duhet me dhanë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra e para, elementi I parë është elementi ideor, shpirtëror, që është namazi, dhe elementi I dytë kush është? Elementi ekonomik. Elementi ekonomik, me fjalë ja prej rrugën korrupsionit, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu Madhëshëm ka vendos hakun e fukarëve ke pasanikët. Allahu Madhëshëm nuk e ka të vështirë me I ushqyer krejt njerëzit mos me lan fukaran faqet dheut. Por këta që I ka lan fukarë ka sprovu me fukarallëk, këta me fjalë që I ka dhënë pasuri ka sprovu me pasuri. Ku a jepni? Ti ta ka dhënë Allahu, ti a jep? Pra haku I fukarëve ku është? Ke pasaniku. Si? Ke pasaniku. Dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse pasanikët do të kishin dhënë zakatin, do të kishin ngel fukaran faqet dheut. Është hadithi I saktë transmetuar pejgamberi, na transmetuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nëse pasanikët do të kishin dhënë hakun e vet, do kishin ngel fukaran me faqet dheut. Pra do kishin dhënë me fjalë zakat. Pra me fjalë shumë budalliqe që ndodhin sot faqet dheut, nëse do të kishin ekzistuar në aspektin ekonomik, nëse do kishin ngel fukaran faqet. Ndërkohë që sot derdhen me miliona, pra mos më thënë me dhjetra miliona tonelata ushqime edhe ndet. Pra madje ke mallra. Për shkak sa tonelata grur dhe sa qindra tonelata me fjalë qumësht derdhen me fjalë. Gruri ndetet në oqean dhe qumësht delen nëpër parcela për t'ia ruajtur çmimin me fjalë. Për t'ia ruajtur çmimin. Tonelata, si është për t'ia ruajtur çmimin. Ndërkohë me fjalë që njerëzit në Somali apo në Yemen apo në Burma apo me fjalë në Afrikë vdesin për bukë. Vdesin për bukë. Urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja dhe fundi I çdo çështje është në dorën e Allahut të Madhëshëm. Komentojmë 2-3 ajete kuranore. U zgjatëm shumë me fjalë tek fundi I ajetit me fjalë fundi, ke ajeti I fundit që trajtuam herën e kaluar për shkak të rëndësisë që ka kjo temë, si më thënë. Pra për mos me konsideruar namazin diçka të thjeshtë. Namazi nuk ka thënë pejgamberi se është shtylla e Islamit. Shtylla e Islamit. Kush e mban kam mbajt fen kam. Po jo duke e kufizuar aty ke namazi, po për të pashë çfarë dimensione I jep Allahu Madhëshëm namazit, deri kur reflekton namazin. Ne kemi anë faqet dheut që jeta jon ti të organizon faqet dheut çfarë? Si më këmbë si Zoti tok për ngrit civilizim. Themelët e këtij civilizimi kush janë? Namazi. Pra aty fillon. Dhe këtu kuptojmë se çfarë dimensionesh ka namazi. Nuk është një Allahu Ekber dhe selam e femërë puna pastaj namazi është një furnizimi I vazhdueshëm ditor 5 herë në ditë me energji për të vazhduar rrugën tonë me fjalë drejt Allahut Madhëshëm. Trupi furnizohet me ushqim. Mendja dhe shpirti furnizohet nëpërmjet kujt? Nëpërmjet namazit. Nëpërmjet namazit. Saqë ka shumë rëndësi I jep pejgamberi alayhisalatu wassalam, saqë thot, pavarësisht se zullumi është më I urryer në faqet dheut për Allahun e Madhëshëm. Megjithatë thot,
Përderisa në faqedher nuk ju është ndaluar me fal namaz dhe padrejtësia nuk ka arritur deri atje, atëherë s'më i fal, si më thon, lërin i revoltat e armatosura. Pa muslimanët duhet me ngrit zanin për padrejtësi vazhdimisht, po jo deri me i fal tek shkatrimi dhe tek arma. Deri kur liria për ta adhuruar Zotin, pra i lirë nuk është cënu. Mrekullt? Pse? Se në momentin që është cënu liria për ta adhuruar Zotin, për nuk kokën sejdë, aty do të thotë me i fat që është mbyll edhe rubineti i fundit i të mirës në faqet dheut. Aty njeriu me i fat është. Po mi ai si më thon, namazet e ka ndaluar për të kalan të lirë me fat me bë çat dush. Të ka ndaluar me fal namaz, do të thotë që e ka vdek lirinë. Dhe këto liri tjera që ti kalan, ti kalan me të shkatru. Kaq. Ti kalan me të shkatru. Pa moment që të ka ndaluar me adhuru Zotin, do të thotë me i fat, ja ka mbyll derën me i fat gjitha të mirave. I thot Allahu mëndueshë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa in yukadhibuka, dhe nëse ata të përgënjeshtrojnë, faqad kudhibat qablahum qawm Nuh wa 'Ad wa Thamud. Para tyre, pra para këtij populli, para se të përgënjeshtrojnë ty, edhe ata që kanë qenë para teje prej profetëve janë përgënjeshtruar prej popullit tyre. Wa qawm Ibrahim wa qawm Lut. Edhe populli i Ibrahimit e kanë përgënjeshtruar Ibrahimin, edhe populli i Lutit kanë përgënjeshtruar popullin e Lutit. Wa ashabu Medjen, qytet Medjeni, që përgënjeshtruar me fjalë Shuaibin, wa kudhiba Musa. Këtu Musa alayhi salatu wasalam është posaçurues pas përgjithësimit. Edhe Musa gjithashtu alayhi salatu wasalam është përgënjeshtruar. Pse është veçuar me fjalë Musa alayhi salatu wasalam këtu? Për arsye se nëse profetët e tjerë i përgënjeshtroi populli i tyre, Musa alayhi salatu wasalam e përgënjeshtroi kush? Faraoni. Bashkë me popullin e vet. Dhe përgënjeshtrimi i faraonit ndryshon nga popujt e tjerë, sepse nëse populli ishte popull, ishte mas, tek fund kishte forcë shoqërore, faraoni kishte forcë politike dhe ushtarake dhe ekonomike. Pra sprova që i ndodhi Musait alayhi salatu wasalam dhe përgënjeshtrimi ishte shumë më i madh. Se s'kishte mundësi me kontaktuar edhe me popujt e tjerë, me popullin, me masat, si do të thonë. Prandaj Allahu mëndueshë ka veçuar për t'i thënë Allahu mëndueshë pejgamberit alayhi salatu wasalam, nëse ti ankohesh nga përgënjeshtrimi i Umej ibn Khalefit dhe Abu Jehlit dhe Abu Lahebit, Musa alayhi salatu wasalam përgënjeshtroi kush? E përgënjeshtroi faraonin. Pra përgënjeshtrimi ishte akoma dhe më i vështirë. Fa amlaytu lil kafirina thumma akhadhtuhum. Pra ata i përgënjeshtruan profetët e tyre. Po ç'a ndodhi? Dhe këtu Allahu mëndueshëm tërheq vëmendjen tek një fakt shumë i rëndësishëm. Ata me i fjalë përgënjeshtruan. Megjithatë, pavarësisht se përgënjeshtruan, kohën që ju dhash unë u dhash kohë atyre. Pra nuk i ndeshkova me një herë. Kohën që ju a dhash, që fatikisht u a dhash që aty ne tu jepet mundësia me bëtobe, aty ne ju hipi vetë janë qif edhe menduan çfarë. Mendoj se që ka kollaj, që ka normal me përgënjeshtruar. S'pas ka se të bëjë. Pra në vend që ta marrin si mundësi prej Zotit për t'u kthy, çfarë e morën? Si më thanë, e nënvlerësuan, si më thanë, mundësinë që u dha Allahu mëndshëm. Dhe filluan akoma dhe më tepër të tallen me profetët e tyre. Dhe pasi ata abuzuan me mundësinë që u kishte dhënë Zoti, thot Allahu mëndshëm, thumma akhadhtuhum. Dhe pas kësaj i mora, thot. Si e mora? Pra i shfarosa, thot Allahu mëndshëm. I hoqë nga faqe e dheut. Fe kefe kjanë në kërë? A e ke pa, thot, se si ishte me fjanë ndërhyrja ime dhe shfarosja ime? Si ishte shfarosja ime? I shkatroj Allahu mëndshëm. I mori me, i shfarosja nga faqe e dheut. Pra edhe ata i përgënjeshtruan popujt e tyre. Dhe unë ju dhash kohë për çfarë? Që të kthehen. Ju dhash kohë që të kthehen. Megjithatë, ata nuk u kthyn. Por kur unë bëra ndërhyrjen time dhe i shfarosja ime me fjalë nuk lagjën faqet e vet. I shkatroi krejt. Dhe na shpjegon Allahu dhe pyet Allahu mëndshëm. Fe kefe kanë në kir? A e din se si ishte ndërhyrja ime? Se si i shfarosa? A nuk e ke pa? Dhe na shpjegon Allahu mëndshëm. Fe ka i min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimah fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'r mu'attalatin wa qasrin mashid. Çdo popull thotë që ne thotë e kemi shkatru thot në kohën që ka qenë zullumqare, që do thotë ka qenë kulmin e zullumit. Edhe pasi kanë abuzuar me kohën dhe periudhën që ja kam dhënë me fjalë që ata të kthehen. Çka ka ndodhur me ta? Fehi khawiya. Khawiya do thotë që është bosh, është garmadh. Tamam? Ala urushiha
është hauje me fjalë gërmadh, do me thonë edhe muret kanë filluar me fjalë ti prishën dhe ti i shefs, më thënë. Wa bi'ri mu'attale, shikon edhe puset e pezullume, puse me fjalë jo funksionale, puset janë bosh. Bukur, wa qasri meshid, shikon edhe mure të kalave, mure të larta të kalave. Dhe po të shikojmë në tërma të poshtë, kemi në Shqipëri disa kalave. Bukur, qasr meshid do të thotë me fjalë kështjella me mure të larta. Thot Allahu mandush, a do me e pas se si ka qenë shkatrimi im? Thot këto puse më përpara kanë qenë me ujë, sot nuk janë më. Këto kala kanë qenë fortifikuar për të prit nga armiku, sot janë funksionale. Këto shtëpi të bukura kanë qenë ata i përgatitur për të banuar vetë, nuk i gëzuan. Pra i kam shfaros. Ku janë ata me fjalë kërkush nuk i di ku janë, ama kanë qenë, i ka shfaros Allahu mandush. Ja ku janë shenjat. Pastaj pranoi Allahu mandush direkt thot pas kësaj, e felem yasiru fil ard, a nuk kanë hecë ata në për tokë? Që fetekunu lehum qulubun yaqiluna biha. Që me zemrat e tyre të mendojnë dhe të logjikojnë, të nxjerrin mësim. Au adhanun yasma'una biha. Tamam? Ose vesh me të cilat dëgjojnë, pra dëgjojnë historitë e popujve. Tamam? Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Por thot nuk janë syt ata që verbrohen, por verbrohen zemrat që janë në krahëroret e tyre. Shikoni Pompejin, edhe ka histori sa dush për Pompejin. Pa këtu afër me fjalë, 80 km më larg. Kur kanë bërë me i gërmimet i kanë gjetë, si me thënë, fosilet e trupëve të tyre të ngurcume, subhanallahu, të ngurcume. Njeriu kur vdes, bëhet kocka. Pra kanë gjetë edhe eshtra me fjalë 100 vjeçare, okay, 1000 vjeçare. Ata me fjalë trupët e tyre të ngurcume, sikur me iskalit me çfarë? Sikur me gdhent, ashtu janë. Subhanallahu. Pra lava, si me thënë, i ka mbuluar dhe i ka mbajtur ashtu. Ajo lava e nxehtë ose pluhuri i nxehtë i ka gjetë ashtu. Po si i ka gjetë? Të horllodis, subhanallahu. Edhe më keq se sa hayvanatet. Edhe deveja që është deve, kur realizon aktin instinktiv me fjalë largohet larg. Largohet larg, nuk rri ashtu. Ashtu mi fej ka gjetë, si me thënë, ajo lava, i myti tymi dhe i mbuloi me fjalë dhe u i zi, dhe i kanë zbuluar me fjalë akoma aty janë. Thot Allahu më hesni se këto ajete kuranore nuk janë për vetëm për Mekka, si edhe për ne janë. Pra kur na vijnë këto horrat, edhe duan me na i prezantu horllëkun dhe poshtërsinë si përparim edhe si drejta, ne vetë realisht duhet na shkojmë menja atje. Pse si u shkatrun popujt? Populli i lutit, pse na sjell Allahu më shumë Kur'an dhe na e përjetson këtu me fjalë deri në kiametin? Pse e ka përjetsuar? Për të na thënë se çka ndodh. Pra në Kur'an është i përjetshëm. Pra këto ajete nuk i zbritën vetëm pejgamberit alayhis salam. Pra ne gjëja e parë që bën muslimanët kur ju vije pushteti ndor kush është? Emeru bil ma'rufi, pas namazit dhe zakatit, urdhrojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keq. Jo se thjesht sepse kanë pushtetin në dorë, po sepse kjo e mirë është e mirë e gjithëve dhe e keqja çfarë? Është e keqe për gjithë njerëzin. Me çfarë u shkatruan atë popujt? Ki populli Pompejit me çfarë u shkatru? Me amoralitet, me horllëk, me poshtërsi, me veprime me fjalë që edhe kafshët nuk i bënin. Po pse ne duhet lejojmë me fjalë që përfundojmë ashtu? Në emër të kujt? Në emër të vlerës më të madhe që është liria? Asnjëherë në botë jo. Asnjëherë. Kurrë duhet me liru. Kurrë duhet me toleru këtë. Po si, e pakta gjë që duhet bëjmë musliman ngrezanin. Nëse e shikoni një të keq, ndaloni me dorë. Nëse s'keni mundësi me gjuhë, s'keni mundësi me zemër, dhe kjo është niveli më i ulët i imanit. E pakta gjë që duhet bëj. Muslimani me fjalë që ta diskriminojë, si më thënë, atë lloj veprimi apo çdo lloj të keq me fjalë që ekziston në faqet e dhëut. Mi pa Allahu mandosh i ka lënë këto si shenja. Për çfarë? Që njerëzit me fjalë të shikojnë. Të shikojnë, si më thënë, se si ka qenë fundi i mohuzve 1 dhe i horrave me fjalë 2, pra i mohuzve kryeneça që u kanë bllokuar rrugën edhe njerëzve të tjerë, si më thënë, me adhuru Allahun e Madhëshëm në gjendje të lirë. Zoti ju shpërblet me të mirë, faleminderit për vëmendjen tuaj. Selam aleikum wa rahmatullah.